Dëmshpërblim total për të gjithë ata që kanë status politik dhe ju takon dëmshpërblimi brenda 2 viteve. Dhe që janë të gjallë. Rikthimin e administratës shtetërore të gjithë ata fëmijësh të burgosës për ndikur politik që janë pushuar padrejtisht me një hershëm. Shtimin e dëmshpërblimit dhe ata që kanë bërë vitet e internimit. Të njëjen. Të rihapen dosjet me një herë që kanë ngelur pezull Ministrinë e Drejtësisë si pasojë burokratizmave dhe urrëties klasore që ka sot politika shqiptare. Të dënohet figura e kriminalit Enver Hoxha dhe të dalë jashtë ligjit Partia Komuniste, e cila është rreziku më i madh për Shqipërinë. Ne sot shpallim grevën e urisë pa fat.